Komtarja Shqiptare nuk ja doli të siguron të një bilet për në fazën play-off të Euro 2024 në përmjet Ligës e Kombeve, kështu që do të asynoj diçka të tilë në përmjet kualifikueseve, ku që zindë gjende në vazën e tretë së bashku me skuadra, si Norvegia, Suedia, Islanda, apo edhe Ukraina. edhe psa automatikisht i shmangë për plasjet me këto shtete pasi janë në të njëtën vazo, rruga do tjetë e vështirë. Kundështar të për ku janë edhe Franca e Anglia, të cilat vendose në vazën e dytë, por panë nëndërsuar Wellsin, Qekin e Serbin, pashtu dhe në vazon e 4 ka ekipe surpriz si Turqia apo Greqia, ndërko interesante do tishte një përbalje me Luxemburgun, apo ishu Faroe. të Slovakia dhe Irlanda e Veriut spikasi në vazon e 5, dhe do të na e vështirësonin disi kualifikimin. Shorti Euro 2024 do të mbajtë djelen e nëntetorit në Frankfurt të Gjermanis, Kujtojmë se panzerat si vend pritës kanë avancuar mëtej, ndërkoj që Rusia do të vjoj të i qëndroj e skualifikuar pas vendimit UEFA-së.